Në rrethin e matit, si pasoj daljes nga shtratit të lumit për shkak të reshjeve të dendura të shiut, disa familje janë evakuuar pasi rrezikoheshin nga uji, me mungesën e erë pasëshme të energjisë, ndërkohë që reshjet e shiut kanë pushuar, ndërsa temperaturat e ulta në zonë kanë sjellë reshje bore. Gjithashtu kanë nisur kërkimet për gjetjen e trupit të pajet të punojësit të hidrocentralit Adil Vladi, që rezulton i zhdukur prej paradites së të dielës dhe mendohet që është rrëmbyer nga uji. Nga reshjet e dendura të fundjavës, qindra hektar tokë janë mbuluar nga uji në Kruj, duke rrezikuar dhe banesat. Situata problematike është në fshatrat Mallkuç dhe Mazhe, nish komunën e Bubqit në rrethin e Krujës. Shkak për këto përmbytje është bërë dalja nga shtrati i lumitishëm, i cili ka rrethuar edhe 4 banesa. Ulja e temperaturave dhe reshjet e dendura të shiut kanë sjellë përmbytje dhe mungesë energjie pothuaj në të gjithë qarkun e Kuksit, ku përgjat 24 orëve të fundit në mjaft zona periferike ka patur edhe reshje bore.